tepër rreth nga organi akuzës, nëse ka nisur hetimi, pa dyshim që ka nisur hetimi. Sigurisht që ka nisur që në datën 2 tetor. Edhe pa me lutem regjisi kemi, po. 8 tetor dhe pa dyshim që gjatë gjithë kësaj periudhe është bërë kërkime. E kam thënë dhe vazhdoj të them që fillimisht nuk i është kushtuar një vëmendje shumë e madhe, vetëm kur u publikua lajmi në media ditën e diel në Mosgaboj, atëherë filloi edhe të angazhohet jashtë masave dhe policia, por si edhe vetë familjarët, edhe pse kishin bërë kallëzim në policinë e Shkodrës, fillimisht është dyshuar se bëhet fjalë për një ngjarje ordinere, për punë femrash që mund të jenë zën mes kushërinjtë apo mes djemve të fshatit Vrith apo në zonën e Bajzës. Dhe gjithmonë është lënë si në pak nga 24 orë pas kallëzimit u la si një ngjarje e heshtur dhe nuk fillovi që të merreshin masa në kërkimin në teren nga ana e policisë. Vetëm kur kanë dalë lajmi në media, por edhe familjarët kanë filluar dhe të japin prononcime, kanë dalë dëshmitarët që kanë treguar se kemi dëgjuar krisma, edhe gjithmonë janë shtuar akoma më tepër dyshime se kemi të bëjmë me një vrasje atëherë dhe policia ka filluar të intensifikoj kërkimet, por vetëm fakti që ka ndodhur një si ngjarje, ka ndodhur në një zonë tepër malore dhe tepër të thepisur për shkak të terrenit, sigurisht që dhe kërkimet kanë qenë ngadalta dhe të vështira. E them këtë pasi ka pasur informacione që njëri nga viktimat ka qenë i dënuar me 3 vjet e gjysmë burg, kishte vetëm 3 apo 4 muaj që ka dalë nga burgu, për prodhim dhe shitje të lëndë narkotike, pasi policia, më konkretisht, Vilcon Çutaj, njeriu që pretendohet që ka qenë sebebi i sherrit të kësaj ngjarje, pasi ai bashkë me Klement Pepajn ka ushtruar presion dhe dhunë sistematike ndaj të rriut Daniel Pepaj, cilin e një ditë më përpara ngjarjes në datën 1 tetor e ka dhunuar fizikisht dhe e ka ushtruar trysni dhe presion që ky borxhin që ja kishte t'ia kthente ose në lek ose në natyrë, duke i dhënë një sasi tjetër lëndë narkotike që ky pra edhe një nga arkivet rezulton që Danieli kishte një borxh ndaj Vilsonit. Të paktën në rrugë operative kjo është qartësuar që ata konfliktin e kanë nisur jo për femra, siç u mendua paraprakisht nga policia, por për shkak të sasive të humbra të një të lëndëve narkotike. Të dyja palët, si Vilsoni, që kishte vetëm 3-4 muaj që kishte dalë nga burgu i Reçit, pasi kishte shlyer një dënim me 3 vjet e 4 muaj burgim, por edhe vetë autori Daniel Pepaj merreshin me kultivim të lëndëve narkotike në zonën në zonën e Vrithit. E Vrithit, dhe të Bajzës. Dhe nga të dhënat ka dalë që parcelat e tyre kanë qenë afër. Për shkak se një pjesë, sepse tashmë jemi jo vetëm në momentin kur korret sasia e ashashit, por edhe kur përgatitet për pjesën e tharjes dhe për pjesën e krastitjes që më pas shitet, se ka disa procese. Tashi këta, duke hyrë në të proces, ishte pikërisht koha kur Vilson Çutaj pretendonte që është vjedhur një sasi lëndë narkotike që sipas tij për llogaritës që diku te 50 kg. Dhe në këto kushte ky ka kërkuar ose kthimin e sasisë lëndë narkotike ose kthimin e shumë të parave. Këta duke qenë se s'kan vlera monetare për t'ia kthyer, atëherë ai ka pranuar që e ka vjedhur sasinë e drogës që ata e kishin përgatitur për ta tharë në zonën ku edhe e kishin kultivuar, por ka pretenduar që t'ia kthente sërish në natyrë, sërish me rrënjë kanabis. Nuk dihet me saktësi se sa i ka dhënë, por që fakti që të gjithë dëshmitarët, duke filluar nga vllai i Vilsonit, i cili tregon se është dëshmitari kryesor, pavarësisht se policia ka marrë në hetime dhe po mban të shoqëruar Rok Pepajn, është fakt që dëshmitari kryesor është Olci Çutaj. Çutaj ishte vllai i Vilsonit. Ishte vllai i Vilsonit sepse këta janë tre vëllezër. Kristiani, Vilsoni dhe Olci. Dhe ai ka qenë njeriu që pasi ka vajtur vllai i tij Vilsonin në banesë, ka thënë që duhet të më çosh deri në fshatin Vrith me makinë. Dhe bashkë me vllain, Danielin, Olcin, edhe dy viktimat që është Klementi dhe Vilsoni, a i ka marrë nga fshati Bajzë dhe i ka transportuar në drejtim të fshatit Vrith. Aty janë ullur në një kafene, kanë konsumuar diçka dhe më tej pasaj të tre këta personazhe, si shtregon Olci Çutaj,
kanë dalë nga pas lokalit dhe kanë filluar të debatojnë. Ai ka ndërhyrë për t'i ndarë, por nuk ka qenë në gjendje që të mësoj motivin e këtij sheri. Sheri ka qenë me fizikisht pa armë. Jo vetëm në debat, pa armë nuk ka pasur. Ky të tregon se në makinë unë, por edhe vllain, por edhe personat e tjerë nuk kanë vënë re që të kishin armë vete. Pas kësaj, ai ka ndendur te lokali dhe më tej të tre personazhet e kësaj ngjarje shumë të rënd janë nisur në drejtim në këmbë, në drejtim të fshatit Vrid. Dhe ky po pse janë nisur, dihet pse? Po pikërisht pra ky nuk tregon se cili ka qenë motivi i udhëtimit. Motivi pse? Udhëtimit në fshatin Vrid. Nuk tregon se kush ka qenë destinacioni, kanë qenë figurisht parcelat apo jo, sepse dhe vetë ky thosë se unë nuk e di se ku janë parcelat. Madje sot, që policia i ka gjetur, janë impenjuar baballarët, janë impenjuar edhe banorët të zonës për të kryer kontrole, se gjatë këtyre 4 ditëve policia ka kontrolluar në hava, në kuptimin që nga i thonin banorët që vinin të shtënat. Po, e qartë, nuk ka pasur ndërtose. Po, mirë, mbetemi te ky moment. Në zonë malore që përbëhet nga gryka dhe nga majat thepisura që përgjithsisht këto gryka të shtënat e armëve i transmetojnë në të kundërt. Okej, po kjo është një detaj tjetër, po mbetemi te momenti që tre të rinj shkojnë drejt fshatit Vrit. Aty arma... Ta si aty enigma që këtu aty ka ngellur. Aty ka ndodhur ngjarja, aty ka ngellur dhe enigma. Aji të shi probabiliteti është arma ka qenë e fshehur në parcelat me... Sepse këta ka nikur me kemp, jo me makinë. A, oke, ka nikur në kemp, po. Sepse vetë rruga atje, është rrugë mushke që vetëm të kalosh ose me kafsh ose në kemp. Ose arma ka qenë e fshehur pranë parcelave të drogës, cilin këta e mbanin si mjetë presjoni për policinë, për banorët e zonës, për qobenët edhe, apo qoftë edhe për hajdutët, që ata konsiderojnë, ose vetë Danieli e ka pasur të fshehur në trup, në gjup. Arma është gjetur? Por që arma deri në të momentin nuk është gjetur.